Më shumë se 75% e Mariupol mendohet të shkëtruar dhe rreth 22.000 civil mund të kenë humbur jetën në qytetin e Marpeng. Kryebashkiaku bën me dije se mijërat të tjerë ja kanë dalë të largohen, ndërsa ata që kanë mbetur po bombardohen. Trupat ruse po vendosen në pozicione në atë që ka cilësohet beteja e fundit në rajonin e Donbas. Edhe pse bisedimet e paqes kanë vijuar në distancë, presidenti Putin i ka hedhur poshtë ato, duke theksuar se negociatat kanë ngecur. Raportimet se oligarku rus Viktor Medvedchuk, aliati më i afërt i Putin në Ukrainë, është kapur, e kanë shtyr presidentin Zelenski të propozojë një shkëmbim të burgosurve. Medvedchuk është lider i partisë opozitare të Ukrainës, Platforma për jetën. Nëse Medvedchuk zgjodhi uniformën ushtarake, ai ra në rregullat e kohës së luftës. Unë i propozoj Rusisë të shkëmbim me burrat dhe gratë tona që janë në robërinë ruse. Prandaj është e rëndësishme që agjencitë tona të zbatimit të ligjit dhe ushtarake të marrin parasysh edhe këtë mundësi. Zelenski pranoi pamundësinë e kryerjes së një hetimi të plot mbi pretendimet se një substancë helmuese mund të jetë hedhur ose jo mbi trupat ukrainase në Mariupol. Ndërkohë Banka Botërore po planifikon mbështetje financiare për Ukrainën me vlerë 1.4 miliard euro për të ndihmuar në funksionimin e shërbimeve më të nevojshme. Banka tha se fondet do të përdoren për të mbështetur vazhdimin e shërbimeve kyçe të qeverisë, duke përfshirë pagat për mjekët e infermierët, pensionet për të moshuarit dhe programet sociale për njerëzit në nevojë.